Qeveria e Kosovës vendosi të premten që tarifa prej 100% ndaj prodhimeve serbe të zgjerohet duke përfshirë tashmë të gjitha prodhimet që vijnë nga Serbia në Kosovë, pa marë parasysh origjinën e tyre. Në fund të muajit nëntor, Qeveria e Kosovës vendosi tarifën 100% ndaj mallrave serbe, mirë po kishte përjashtuar një listë kompanive ndërkombëtare që furnizojnë Kosovën përmes Serbisë. Ndërsa tashetutje, si pas vendimit të qeverisë, të gjitha prodhimet që vijnë nga Serbia apo Bosnia, përfshirë edhe 9 mallra kompanish ndërkombëtare që prodhojnë në këto dy vende, do t'i nënshtrohen tarifës prej 100%. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj tha pas mbledhjes së qeverisë se veprimet e Serbisë kundër shtetësisë së Kosovës e arsyetojnë këtë vendim. Po letra e kryeministrës Brnabić, që ju drejtohet kryeministrave të shteteve, që i ka njofë Kosovën me hek njojën, është e papranushme për ne. Pra kjo është një dëshmi që një vetëm që kemi drejt në taks, po na imponohet edhe veprime tjera. Vendimi Kosovës për taks 100% ndaj mallrave serbe kishte nxitur reagimin e ashpër të Bashkimit Evropian dhe të Beogradit. Përfaqësues të Bashkimit Evropian i ka mbërthirrje Kosovës në vazhdimsi që ta anuloj këtë taks, por kryeministri Haradina i bëri thirrje Bashkimit Evropian që të mos hesh kundrejt veprimeve të Serbisë. E unë jam shumë i habitur, e thashë në takim qeverisë për heshtjen e zonës Mogherinit, komisionerëve tjerë, Han, Malmström, e gjithë tjerëve zyrtarëve të BE-s, për heshtjen ndaj kësaj letre. Kjo nuk është në frymë, as dialogut, as të antarësimit në BE. Kjo është kundër dialogut, kundër perspektives evropiane, trajonit tonë, edhe ju bëj thirrje pra, apelojte u heshtjit e BE-s e të mos heshtin, për shkak se kjo heshtje e ka pru punën ku jemi sotë. Vendimi i së premtës pritet të tensionojë edhe më tej marrëdhëniet edhe ashtu shumë të tensionuara ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Serbia ka paralajmëruar se nuk do të ketë vazhdim bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën derisa nuk hiqet taksa që ishte miratuar nga qeveria e Kosovës si kundërvënie ndaj fushatës së Beogradit për të penguar antarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare. Kosova importon nga Serbia mallra në vlerë prej rreth 400 milionë eurosh në vit. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Prishtinë.